sot një vit më parë, Ballkani perëndimor u vu në shinjestrën e Departamentit Amerikan të Shtetit, duke u sankcionuar dhe shpallur nën grada personat e përfshirë në afera korruptive dhe nënminim demokracie. Fill pas shpalljes nën grada të ish-kryeministrit dhe ish-presidentit Sali Berisha, Departamenti i Thesarit vendosi sanksione edhe për 5 zyrtar të lartë të Bullgarisë. Vendimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndryshuan përgjithmonë ekuilibrat politik në Ballkanin Perëndimor. Zëdhënësi Departamentit të Shtetit Ned Price shpalli nën grada për shkak të përfshirjes së tyre në korrupsion Aleksandr Manolev, Petar Haralampjev, Krasimir Tomov dhe Delian Pevski, si dhe zyrtarin Ilko Dimitrov Zhelyaskov. Në njoftimin e Departamentit Amerikan të Shtetit, thuese në postet e tyre të larta, duke filluar nga zëvendës ministri i ekonomisë, drejtori i agjencisë shtetërore dhe kryesekretari i agjencisë shtetërore, pesë nën gradat bullgare ishin të përfshirë në afera korruptive që minonin shtetin e së drejtës dhe besimin e popullit bullgar në institucionet demokratike të qeverisë së tyre, duke përfshirë abuzime me ndikimin e tyre politik dhe pushtetin zyrtar për përfitime personale. Ata ishin përfshirë në skandalin e shitjes së pasaportave bullgare, një operacion që çoi në pranga 20 persona, të cilët kishin ngritur një skemë abuzive që pajiste me pasaporta bullgare rreth 18.000 persona, 1894 prej tyre nga Shqipëria. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpallën nën grada edhe familjarët e zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve bullgar. Delian Pevski ishte një oligark i cili më parë kishte mbajtur postin e deputetit e më pas ishte përfshirë në një sipërmarrje mediatike. Në shtator 2019, Pevski u përfshi në afera korruptive dhe minoi demokracinë në zgjedhjet lokale të atij viti. Pevski u bë palë me politikanët për t'u afruar atyre mbështetje politike si dhe mbulim mediatik, dhe në këmbim të kësaj kërkonte mbrojtje nga hetimet penale që kishin filluar kundër tij. Pevski përdori Zhelyaskovin dhe zyrtarë të tjerë në skemën e rishfetit të pasaportave bullgare për persona të huaj, si dhe korruptoi zyrtarët e qeverisë në këmbim të informacionit dhe besnikërisë së tyre. Gjithashtu Zhelyaskov shantazhoi një ministër të ardhshëm të qeverisë bullgare me akuza penale nga zyra e prokurorit të përgjithshëm të Bullgarisë, nëse ministri nuk i ofronte ndihmë të mëtejshëm pas emërimit. Lajmi mori dhënë për shkak të influencës së madhe politike dhe mediatike të pesë të sankcionuarve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Politika editoriale e televizioneve dhe gazetave bullgare ndaloi publikimin e lajmit të shpalljes nën grada. Influenca e Pevskit vijonte. Madje, edhe në edicionin e lajmeve të mbrëmjes së televizionit kombëtar bullgar, nuk u dha asnjë informacion për sankcionimin e Pevskit. Por shoqëria nuk heshti. Fjeshtën e kaluar, Bullgaria u trëndit nga një val protestash kundër korrupsionit. Qytetarët kërkonin tërheqjen e qeverisë së krahut të djathtë të kryeministrit të atërshëm Borisov dhe prokurorit të përgjithshëm Ivan Gashev. Në atë kohë, politika editoriale e Telegrafit dhe Monitor, dy prej gazetave të përditshme më të njohura në Bullgari, ndryshoi papritur. Në pronësi të Delian Pevskit, deri atyre mediat kishin publikuar titull që godistin çdo zë të pavarur kundër Pevskit, Borisovit dhe Gashev. Gjyqtarët, gazetarët, botuesit, protestuesit, aktivistët, mbrojtësit e të drejtave të njeriut, diplomatët e Bashkimit Evropian dhe udhëheqësit e opozitës u portretizuan si anëtarë të një rrjeti konspirativ që minonte interesat kombëtare të vendit. Por pak muaj më pas këto lajme u zhdukën nga të dyja gazetat. Shoqëria reagoi kundër nëngradës amerikane dhe korrupsionit në vend, i cili sipas protestuesve ishte përhapur gjerësisht në Bullgari dhe sanksionet amerikane vetëm sa i vënë vulën. Por çfarë ndodhte ndërkohë në Shqipëri? Mjaftoi deklarata e sekretarit amerikan të Shtetit Antony Blinken për shpalljen nën grada të ish-presidentit dhe ish-kryeministrit Sali Berisha, që ky i fundit të largohej përfundimisht nga hija politike disa vjeçare, për të rikthyer në arenën politike dhe për të filluar luftën gjyqësore kundër sekretarit Blinken. Në retorikën e tij, Berisha thuajse i zëroi provat e Departamentit Amerikan të Shtetit, duke i mbajtur syt nga gjykata korrektuese e Parisit. Në këtë gjykatë, Berisha depozitoi një padinë vetëm ndaj sekretarit Antony Blinken, të cilin e akuzonte për shpifje të pabazuar. Megjithatë, kuadri ligjor për luftën kundër korrupsionit, i publikuar nga shtëpia e Bardh, parashikon se në procesin e rishikimit ndërinstitucional për shpalljen nën grada marrin pjesë ekspertët e 15 institucioneve, duke filluar nga Departamenti i Mbrojtjes, Agjencia Qendrore e Inteligjencës e deri tek Departamenti i Drejtësisë. Teksa vendimi ishte në nivel shtetëror, akuzat e ish-kryeministrit i drejtoheshin vetëm një personi, Antony Blinken. Berisha u prononcua në media se Damka Amerikane mbante firmën e kryeministrit Edi Rama dhe George Sorosit. Megjithatë, procesi gjyqësor kundër Blinken duhej si një rrugë pa shtek. Vetë Berisha deklaroi se kishte dy elementë që po mbanin pezull betejën gjyqësore:
E para, fakti që as Blinken dhe as Berisha nuk janë shtetas francez, dhe së dyti imuniteti që gëzon zyrtari i lartë amerikan. Por si u prit nën grada amerikane nga qytetarët shqiptar? Foltoria mblodhi rreth vetës mira qytetarë që e dëgjonin me kërcëri fjalimet e ish kryeministrit, me shpresën se një ditë do e shihni sërish në majën e kupolës së pushtetit. Dhjetra besnik të Berishës u shfaqën në dyert e selisë së Partisë Demokratike dhe me akte të dhunshme tentuan të nxjerrin nga zyra ish kryedemokratin Lulzim Basha. Një vit më pas, rreth 43.000 shqiptar vrapuan drejt kutive të votimit për të sjellë në fronin blu Sali Berishën, që sipas tyre ishte thjesht viktimë një komploti shqiptaro-amerikan.